العالمين نحمده سبحانه ونشكره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا E falendrojmë Allahun, falendërimet, lavdatat, ja kushtojmë dhe ja drejtojmë ati. Ati ja shprehim gjitha adhurimet, ati ja shprehim gjitha përulljet. Për atë të dëshmojmë së është një, të ka i strehohemi, prej ti kërkojmë dihen, dhe të gjithë jemi të bimë nëse një ditë do të kthehemi të këmadrija ti. Vazhdimisht dëshmojmë të dashur vëllezër se Zotë është një, s'ka Zotë tjetër pos ti. Ati i takojnë gjithë emrat më të bukur, ajo është krijuesi absolut. Dhe të kaj mbështetemi vazhdimisht. Dëshmojmë se ky Zot që po dëshmojmë për një shmërinë e tij është ai i cili dërgoi profetët. Mirë që t'i uzoi njerëzit në rrugën e drejtë, t'i mësoi se si duhet jeta në këtë botë. Dhe këtë vargun e profetëve e përmbylli Zoti me Hazreti Muhammedin alayhis salam. Njërin më të zgjedhurin e njerëzimit. Dhe rrjedhimisht Zoti deshti të jemi ne pasuesit e tij. Jemi mirënjohës dhe falenderu së Allahot që nga ka bot jemi mëmeti Muhammed a.s. Me gjithë lutjen se të gjithë kemi nevoj të jemi të vazhdushëm dhe të gjithë rezikohemi nga përfundimi. Pra ndaj lutemi për këti venin këtë gjumo, Zotit na forcoj, Zotit na jep ashtë mendje dhe besim, sa dalim për kësaj bote duke mos u lehatur nga besimi thellë se Zotit është një Muhammed është i dërguar i ti. Të dashur vëllezër, prej asoj vedijes kolektive që bisedum në gjumon e kaluar, po kaloj të një vedije tjetër, e cila vedije është shumë e nevojshme për besimtar dhe është koncept i fes. Feja imëson njerës qysh me këqyr ose qysh me jetu mes kualitetit dhe kuantitetit. Sot do të bëj përpjekje shumë shkurtimisht me jetu në njën e këti titullin, besimtari mes kualitetit dhe kuantitetit. Besimtari mes cilësis dhe shumësis. Për arsye se të gjithë jemi dëshmitar, po jetojmë në një bot ku prokupimi se cilit njëri është shumimi, shumësia. Fatkeqësisht, bota ose njerëzimi është bind se lumturia në këtë bot arrihet në shumësi. Si të kishë shumë, je i lumëtër. Qoftë pasuri, qoftë pozit, qoftë shokë, qoftë mitë, qoftë familjarë, kështë të mëra. Ndërkas, fetarisht, edhe shkencëtarisht, jo gjithëherë shumësia i përdo njërit lumëturi. Pra ndaj sot përdojna me jetu në njën e këti mësimi, sepse të gjithë jemi të prekun ndërkohë nga kësë mundje. Të gjithë po vujmë prej shumësis. Të gjithë po vujmë sa gjemoti kiti. Po të gjithë i kena prokupim numra, shifran, so klikimi i ki, so shok i ki, so djen i ki, so shpia i ki, so gra i ki, so. Sepse kjo është prokupimi qdo njëri u të sëtë. Nuk jena parimisht kunder sas, po i shdosh me kone dhe se. Kur thojna so djen i ki, është shumë rëndësi, qfar i ki? Sepse mund është me pas shumë djen, po... Jënë, numra jënë, ma mirë mësë mi pas, ma mirë mësë mi pas, në realitet. Nëse të mundu me thonë, sa shpia i ki, po, që shë bën jetën në të shpia, cila është jetëa jote që te bën në të shpia, i shkone dhe kjo është më bu pytje. Nësë sëtë, bojna pytje për shifrat e pasuris, deklarimi për shenjën e vëllani, deklarimi pasuris, sëtë është që është një ligjore, që dhe mësë për njëst e për ledershipin, par, mos harani diqka, pse nuk po bëhet pytja, si i ki o mur, jo sa i ki, si i ki ato pasuri, qysh i ki grumbullu, qysh i ki arrit. Këto jenë, kjo është balansi që feja ju në thirë dhe e detyran besimtarin me mendu kësisoj. Sepse jeta nuk ka vetë sa, jeta është se. Nuk është sa reqati i ke falë natën, është pytja qysh i ke falë. Nuk është sa Ramazana i ke bo, nuk ka të zë që shi ke bo ata Ramazanat. Nuk është sa hari shku në haqë,
është çu kon hazi kur je shku. Vllazni, është një prokupim që kjo fjala si u fshi pe fjalori. Jo pe fjalë u fshi pe mentaliteti, pe kokave tona u fshi. Edhe kjo s'ka na prodhuar lumtëri, por në të bindë sepse universitetet më prestigjioze në botë sot kanë bërë analiza. Shumësia nuk i bën të lumtur njerëz. Cilësia i bën të lumtur. Kualiteti i bën të lumtur njerëz. Për ata feja jon qëndron fiks mes numrave, po mes cilësisë të dashur vëllezër. Po du fiks pari më ju referu ajeteve të Zotit mënush. Bismillahirrahmanirrahim. El hakum at-takathur hatta zurtumul maqabir. Juve ju pati mashtru grumbullimi, shumësimi derisa u bot banor të varrezave, derisa hit në dhej. Çka u bë kur të hit në dhej? Çka ndodhi kur ju shtinë në varr? Kur ju shtinë në varr e kuptuat se nuk janë punti në mo shifrat. Pyetjen çyshën shifrat. Me laçë e dhjetës, edhe me laçët që të marrin pyetje, tani kanë me të marrin pyetje çyshë nga bo pasurinë. Sa të e dinë sa ki pasurinë. Hatta zurtumul maqabir. Ju mashtroi grumbullimi, grumbullimi, shumësimi, sa më shumë reputacioni, fama, inati ndaj tjerëve, kush po bën më shumë, kush po bën më pak, derisa shkon në varreza. Kur u shtrejt në varreza, çka kuptuat tani? Ato e kuptuat që nuk janë pyetje më numrat, janë pyetje cilësit, janë pyetje cilësitet. Për ata ka thonë Allahu i manushëm, wa'lamu enma al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun wa takathurun fi al-amwali wa al-awlad. Ruju ne ubura. Sepse bota është loj, është argëtim, është krenari edhe inate me zveti, është përpjekje me shumë pasuninë dhe evlat. Ruju ne se krejt gjenera kjo është loj. Kualiteti kërkohet, në gjitha këto kërkohet, qëfar besimtar je, qësh e bën namazin, qësh e ki familjen, qësh e ki ditë, qësh e ke bën pasurin, qësh e ke bën dijen, qëfar dije ki, qëfar cilësin e dijes, jo informatet që i bën tru, ato informatet qëfar karakteri dhe si të kanë formu ty. Për ata të doshu lëzër, pejgamberi alejhiselam me kohë ka spjegu zati këtë qështi. Kur i ka thonë zoti, apo dhe me të bo pejgamber mbret, apo dhe me të bo pejgamber rab, njëri thjesht. Ka thonë, jo, po du më bo pejgamber dhe rab. Pse? Ka thonë se kur t'jam rab, një ditë të ntohë na, një ditë ngopë na. Qa ditën që të ntohë na, e kujtoj Zotin. Në qa ditën që ngopë na, e falenderoj Zotin. Edhe, nuk o më veç fjallë profetike, kjo fjallë shkencore të dashu dhe zërë. Sepse për jetimet matë mire kanë këta njerëz, të cilet kur s'kan e kujtojnë Zotin, e kur kanë janë falenderus. Kjo është te për filozofike, sepse përputhet me konstatimet e kohës të cilën përjetojnë. Prej këtu, të dashu dhe zërë, pejgamberi alejhiselam ju ka treguar dhe muslimanve, sepse sot na kur t'flasim karshi botës, ko gja fort na krenohëm me shifra. Edhe zakonisht krenohëm se muslimanët janë trend të rritjes, por duhet me pas kujdes, sepse rritja s'duhet me na mashtru. Prap duhet me kthyt te kualiteti, sepse pejgamberi alejhiselam ka thonë do t'ju gjuhën umetit mbi ju, si kur të uriturit mbi pijat. I kanë thonë shok, a do t'jem pakat ditna, a do t'jesim numrat vogël, ka thonë jo, jo a ditë t'jini shumë, po do t'jini si shkume ditit. Keni kujdes, mos në habit shumësia, mos në habitin numra, mos në habitin shifra, le t'a shishojnë vazhdimisht kualitetin. Për sot e kumë zirë një tregem të shkurt, e cilin me cilin po du me përmbyllë këtë hytbe, po që mendoj se është shumë kuptimor. E kam dëgju një mësus i cili është miki imi edhe një mirë. Një shkollë për shkollave para disa vite, ju ka orë një djallë mësusve në shkollë gjeni, truni ti kompjuter. Shkolla inteligencës maksimale. Ai mësusi që ka mësu në zonësin, ju ka bo marak mja po babën. Qëfar babë e ka kjo njëri ka që meqëm, ka që aftë, ka që memorje, gjërë. Një ditë për ditëve ja ka po ateshat pak leskosne, i ka po shenet e varthrisë. Edhe ju ka po marak mësusit me shku me vizitu në zonësin në shpe. Me po që shiko kushtet ekonomike edhe baba i ti që ka bënë. Kur ka shku në shpe, një shpit depri modeste e ka gjithë në zonësin, po se ka gjithë babën në zonësit.
I kanë thonë shoku mësues, baba u dal i kanë shu baktin ma vun vjen. Kur ka dash me dal pej shtëpis, e ka taku baben e nxancit, që ti nxancit meqen. Baba i ti i kishpru baktin pej livadit, pej fushës. Po, jo si zakonisht, ka një thes që halt ja kishë lidhë në hun baktive. I tha, bat, pse kjo thesi? Tha se bat, unë e kam livadin thell atje, e ka ti bi fushës, kom bo be, lupa jam, zbën me zot gjuhen në bari, ose në bereqet dikuit, se ja kom dhonë besën zotit, nuk ju shejt mi, vese me halal. I ka thonë, e ka kap mësu si për qafe baben, i ka thonë për që si babalash kem nevoj, ta pas ka kompenzu zotit me të birin. Zotit, ta pas ka që të birin. A i cili sot prokupohet që shpe ushqen familjen, a i cili sot prokupohet që ka pështin shtepire ti, a i është besimtari vërtet. Këto është gara, këto është konkurenca, jo të numrat, të cilësia. Edhe jam shumë i bindun, ata të cilet e lypin cilësin, nuk kanë më zhgëny për i kësoj botë. Kur s'kanë me u, sepse cilësia kur s't habit, a kuantitetit habit. Kuantiteti është i mirë me pa, kuantiteti është ma gjeps, kuantiteti tjep të befason, por mundet shpesh për të mashtru, kualiteti kur njët nuk të mashtran. Pra ta të doshu vlezer, jetani mes këtyre dyjave, jetani mes sa, po jetani edhe mes si, sepse kjo është shumë rëndësi për të besimtar. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.